21 marsi është dita botërore e poezisë. Mbar bota në këtë ditë kujtojnë autorët e saj më të mirë ose ngjarje të shënuara në historinë e krijimtarisë poetike të çdo vendi. Poetët shqiptarë dhe në këtë ditë të shënuar janë harruar nga institucionet kulturore. Asnjë aktivitet nuk shën në kalendarin e Ministrisë së Kulturës, teatrove apo qendrave kulturore. Që nga viti 1999, 21 marsi është shpallur dita botërore e poezisë. Sipas kërkesave të UNESCO-s, një herë në vit poetët më të mirë të vendit dhe të botës duhet kujtohen përmes recitaleve, takimeve poetike, mbrëmjeve artistike të tjerë. Ti në kanape tani dremit, ndofta gjumi ende është kazen, abazhuri mbi qerpikët ndrit, libri nga gishtritë të karen. Një nga kërkesat e UNESCO-s është që të krijohet edhe një urlidhje mes poezisë dhe formave të tjera të artit, si teatri, kërcimi, muzika, piktura e të tjerë, dhe kjo ndodh shpesh në teatr. Në kërcimi si që përëndi, që da i rëndonës, furor e gjyra dhe gjyra. UNESCO ka bërë thirrje për zhvillimin e aktiviteteve kulturore në institucionet publike e private në ditën botërore të poezisë. Vetëm në Shqipëri sot nuk po ndodh asgjë për t'u shënuar.